Unë mendoj që Juli është një mamuth i madh aty. Ka Julin boll, i del edhe i tepront, merret me Juli, s'ka nevojë të merret me asnjë familje familjar apo njerëj për jo. E kuptoj. Për ta hedhur të njëjtën pyetje edhe për pjesën tjetër të panelit, për t'u përfshirë. Çfarë mendoni për Julin si banor, si finalist? Dgjoj, Julia Tharz është një artist që ne kemi parë për 20 vite tha Mario. Unë kam pas dhe kam respekt shumë për imazhin e Julit. Pjesa që unë kam parë problem tek loja e Julit është ndoshta pak loja me njerëz shumë, jo loja vetëm. E kupton? Kjo gjëja mendoj se mund ta ketë penalizuar pak Julin, flas në lidhje me Eriolën, Rozën, Riken, ka qenë ai që ka luajtur në grup, mendoj unë. Dhe pasaj një gjë që në mua së pëlqen të ky Big Brother, ndoshta mund ta këtë bërë dhe pak Juli në fillimet e veta për të përmëndje e familje, se kupton, dhe së më kam pëlqyë rastet e njerë të diskutimet e quara drejt familjes, drejt njerëzve që janë jashtë, kupton, të pak të Romeo nuk ka prekur asinë familje. Do të argumentoj unë këte, Donald, dhe më dhënë me mirë kuptim, jo me tendencë, që të mas më marrësh për tërsë. Në momentin që Juli ty të ka përmend, përveç se ti je një person publik, shumë publik, Piles, kupton? Ka qenë një pasoj pasi Romeo, njësoj si ti, si një person publik, e ka krahasu Julin, ose ka dashur ta vënte para pozitës në publik, sikur po imiton lojen apo sjelljen e një tjetri personazh publik si ti. Dhe ti si personazh publik, rastësisht je edhe vllai i Romeos. Dakor. Edhe ai ka thënë, po as kjo ka si skak, dhe ta ka si skak, ja sa ka kanë Juli. Ta ish pa krahasim se the pas kësaj që i thash për Eglen. Po. Ta ish pa krahasim në mënyrën se si të përmend ty Juli, domethënë, si të ka përmend ty Juli, si të ka futur në lojë. Okej. Është Donaldi, pra ai djalë që ka luftuar deri në fund Big Brotherit parë etj. Etj. Dhe mënyra se si janë përmend familjarët nga Egla është shko, nuk po i vë, dëgjoj, nuk po i vë në personë, marrë më kesh kuptuar. Edhe kjo është fundi. Skandaloz, skandaloz. Kjo s'ka ku rrej hiç. Jo, nuk as nuk i balancova atipa, jo marrë më kesh kuptuar, nuk i pa. Nuk i pa në një personë, isha duke bërë një parantezë. Me qënë se ishte Mario këtu, por që aty dhe Egla ka të pruar me përmëndjen e familjes. Të tjerë meritoni po ashtu, janë njerëz që të paktën mua aty brenda më kanë përmend, ja një sekondë gjikan, vetëm një sekondë. Po një sekondë meritojnë do ta fitoj se është Prishtina, ne thash pak. Donald, po vetëm edhe që të t'i japim një sekondë, një sekondë, një sekondë. Po dy sekonda që Romeo jo, po sepse kanë katër njerëz që do të thonë dy sekonda dhe unë do të thoja vetëm këtë. Do të thoja vetëm këtë. Do të thoja vetëm këtë. Romeo është i vetmi që nuk ka përmend familjar aty brenda. Pik, dhe si të kaluaj të brenda po brenda. Jo, ta hapën pushtin. Ku? Romeo në javën e tretë është çuar në këmbë dhe ka ngrit dollip për mua. Mario. Bravo, po shukur më bravo. Shukur më. Mario. Kështu që ka përmend me vajzë. Ju vetëm pak arbrit një moment. Arbë, më thuaj. Bashkëpunim logjike këtu. Normalisht e përmendin Donaldin, se është fytyrë publike. O vllai Romeo, çka çka ka këtu? Dhen mos ta them çka ka, ajo është ta përmendet, po se çka ka bërë këtë fiksi bën ai tjetër. Të thash meritoni me përbuzje për mua që unë e respektoj. Meritonin e ka pas shok jasht, ka pas konsiderat. Nuk mund të përmend emrin tim se Juli s'një fare, domethënë Juli një mund ta kim takuar. Meritoni që kanë ngrënë kanë tjerë. Të përdorim ne respektonin pa lutem respektonin pa meritoni dora. Ska, po ska një zonë amigo. Po bra. Po të lutem përdorni tendencën. Në momentin Juli dhe Egla çuna. Në momentin Julit dhe Eglës. E vetme gjë që dua unë është që. Po fal se do flitet shumë pas asaj. Jo, nuk është ajo ideja. Unë kam një merak tjetër, që të dëgjoni dhe të kuptoni, se na dëgjojnë njerëz. Do të futet në vllajë. Në këtë formë sigurisht do të futet. Në këtë formë nuk do merrem me vesh. Arbër, unë kam një pyetje për ty dhe sigurisht do të ndalim edhe tek meritoni, se sigurisht e miku i ti dhe kjo është një arsye e rëndësishme që e këtu. Për ty, Juli, çfarë ka pikë të fortë dhe pikë të dobët në këtë lojë në finale? Juli ka luajtur me bagazhin e tij. Domthon bagazhin Juli ka luajtur mbrana shtëpisë. Jo Juli si lojtar, nëse dikush ka ja për shembull 100% lojës, mbrana të përshi meritonin, ndoshta edhe Romeon, Juli ka luajtur me bagazh, ka luajtur me karrierë. Domthon ka një herë Juli ka. Ç'të keq që ti të thyesh me një bagazh të caktuar. Do duhet me marr peshë vrasin që të po flas për të mirë, se marr me fort. Okej, të mirë, ndjes. Si libi këtyre pesë finalistave ka vlera të virtytet e veta pse është aty. Po të thësi me hedi se meriton. Po mirë mendimi jam. Tani pika e dobët për ty. A do të mendoj se Donaldi, më fal. E meriton. Të lutem, Arbër, po mos po sarxhoni minuta me mendjes të pasent, po një pikë të dobët për ty për Julin. Lun ekip.
Unë gjithmonë i du lojtarë që luajnë vetëm, edhe sfidohen vetëm, edhe provohen vetëm. Shumë e qartë. Juli ka marrë, ka luajtë si me pjuna, si në shakë. Shumë e qartë, e kuptam. Ina? Më vjen për qeshur me këtë, nuk ka nëjë problem të luash në ekip, për kundra zi aftësia më e madhe që mund të ketë një njeri, është jetë një lider dhe të kryoj një grup njerëzish që bëjnë disa luftra të vogla për ty, për të fituar ti betejat vogla për ty, për të fituar ti luftën. Kjo është një nga karakteristikat që unë në javën e parë kam analizuar te Juli, Romeo, kam thënë janë dy lider, një që do ta ndiqnin njerëzit sepse e donin, dhe një që ishte aq strategjik dhe gabimi më i madh i ti mund të ishte që mund të rishte lojtar shumë të fort, që mund t'i kishte madje edhe kundërshtar brenda grupit të vet. Kështu që unë mendoj që kjo është një nga gjërat më fantastike dhe arsyeja pse Juli Deda do të mbahet më brenda këtij Big Brother, do të jetë pikërisht për liderin strategjik dhe për aftësinë e tij për të krijuar një grup njerëzish që luajnë lojën e tij për të dhe që bëjnë veten ndjekës. Ajo që dua të them për debatin Egla dhe Juli, debati është shumë të shëmtuar Egla dhe Juli, dua të them që Juli më duk sikur u pastrua pak mbrëm. Pse? Egla hodhi akuza shumë të rënda dhe të gjitha feministe dhe gratë e mbështetën dhe dolën kundër deklaratave të Julit në këtë debat. Dhe ti nuk mund të luash me tema kaq të rënda për të akuzuar njerëz për abuzim seksual, ngacmim seksual etj etj dhe ta zhbësh për 3 ditë në një prime. Kështu që në një sens në Shqipëri, nëse gjithë kjo gjëja ka qenë lojë, është shumë më e tmerrshme për Eglën sesa për Julin, që ja ka lejuar vetes si debat të ndodhur. Është qartë. Ronaldo, për ty, një pyetje konkrete. Meqense regjia më informon që kemi një problem me lidhjen Skype me Beson, kështu që sigurisht do duhet që të diskutojmë ne këtu. Egla është e para banore në historinë e Big Brother që provon dhomën e bardhë. Nuk e di, sipas teje kjo gjë e ka penalizuar apo i ka dhënë më shumë? Po, patjetër që ka pasur të mira dhe të këqija të veta. Domethënë, nëse marrim pikat kulminante të Big Brotherit dhe kush e ka bërë këtë Big Brother? Pra në fund të këtij edicioni bëjmë një rezume.